Familia Baçi nga fshati Papa i Rrethit të Tropojës është bërë më shtëpi të re. Këtë familje ndihmuan shumë persona, mirë po donatori kryesor për ndërtimin e shtëpisë është shoqata Mergata Meselin në Australi. Në dorëzimin e shelsave nuk munguan urimet dhe emocionet. Familjes Baçi nga Papa i Tropojës, nga lagja Papa i Tropojës, i dorëzohet qelësi e tagezojnë i shtëpisë së re, të më thënë tagezojnë me familje. Ja dorëzojmë nënës plumit. Shumë faleminderës. Zotja u shpërblet. Me të mira, gjitha ti i dënatori si në koni mund këtë dhanë. Takë zonë. Zotja u shpërblet. Me të mira ja u këthefti ma dhe zotë. Nënë të këzoni. Të unë të guja, faleminderës. Krye familjari Pëllumbi na tregoj se në vitin 2015, ati është djegur shtëpia dhe që nga e o kohë dhe e mësot kanë jetuar në këtë kasole. A ishte pjestari ushtrisë shqimtar të Kosovës dhe të parë që i dolën në ndim ishin shokët. Një nërët port ka qenë një fudilera o me shok pej bëtushe, që mu ka gjithë pa mu ndalu si armin në shpi, mu ka gjithë që më ka dhonë për pora për me vazhdu me me jetu këllaj. Mëro pa tërë, një ma shukve prej Prizrenit, prej Bëtushë, gjithë ka unë e mund Kosovës, erdhë organizu në vjetë për me ma nërtu shpinë. Gjatë kësaj kuhe, erdhë dhe shëqota diaspora, në përmjet rjetëve sociale që shpërndonë ata, vazhdu në punimet. Po në mesin e këtyne punimeve të vazhduam shpia mund nërtu në përmjet shëqoz diaspora, ka orë dhe agim lida që falendrej shumë, që ka quë shëqota Mërgota e Australisë, e cila e muë përsi për vazhdimet e punimeve prej në pjesë tash që mund me të kalëzu këta në ploqë në shumë punime, me sëvatime, me gjithë gjënë që kanë përfunua shëqota Mërgota. Përfaqësuesit e shoqatës Mergata, të cilët i morën përsi për punimet të cilat i kishte lënë në gjysmë në shoqata diaspora, thanë se janë të lumtur që fal vullnetmirëve arritën që të asigurojnë një kulm mbi kokë familjes Baçi. Shoqata Mergata nga Australia, i falenderojmë atje ku janë. Do thonë prej momentit që jemi ardhur këtu e kemi vizituar objektin, do thonë ne kemi marrë përsi për pllakën e përdhesës, kulmin, punimet e mbrëmshme dhe punimet e jashtme pjesën ndërmuese të tyre, të cilat i kam edhe me një listë këtu, mirë po, mës me zgjat shumë, dhe më thonë vlera totale të në arrin rreth 23 euro, vlerë e investume në shpinë e Pëllumb Baçit. Familia Baçi përveç që u bëmë shtëpi të re, këto ditë pati edhe një gëzim. Binjakët, Amari dhe Amra janë antarët më të ri që i ushtuan familjes. Tashmë nëna Hatigje me djalin e saj Pëllumbin dhe antarët tjerë do të jetojnë në këtë shtëpi e cila ka një dhomë qëndrimi, kuzhinë, dy dhoma gjumi dhe banjo. Investimet kësaj soi janë të mirëpritura për secilën familje e cila jeton në gjendje të mirueshme.